Luizi! Një pritje mbreslënës se u është bërë në Prishtinë kastit të aktorëve të filmit në kuadër të dashurisë. Ju lut zoti jeni shumë të mirë. Alle. Ata kanë ndarë çaste nga mikpritja me ndjekësin në Instagram, duke falënderuar vëllezër kosovar. Ndërtor një reagim i Luizit është bërë viral në rrjet, teksa zbret nga skena për të realizuar një foto me një spektator në sallë. Ciao, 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 ciao,